të mestit, dhe unë thash po, këto ditë ka pas dhitë mestit, je kon ma mesatar, nuk je kon. Rrugës për të bëj keq, po s'bësh do një keq. Rrugës për të bëj keq, po s'bësh. Ti duhet gjithë me bo qatë sen që e ndjen, a din? Qoftë se ndjen me u bo i keq, bënu i keq. Unë e ndjen me të ardhme të puth, me, me që për të puth. Qoftë se ndjen me bo shumë i mirë, bënu shumë i mirë. Jo, ta thash që ndjen me bë, kjo është problemi. Prandaj mundohem me qenë një step. Hmm? Prandaj mundohem me timen të jemi step. Po mundohem me qenë një step, të vritem për mrena. Kur të afrohem ma shumë se që duhet, nga refuzimi prapë vritem për mrena. Po më sado që je i stepur, Ku indi nga të dyja anat? Sekond, tash, sado që je i stepur në një ditë, ka një moment që a din tik pak ajo, a din, amo ti e ke majtë dhe me thonë një vi, që është thot, apo kupton? Po që të bëjme, që të bëj ty? Jo se unë as nuk është që të kam thonë ty, nuk është se të kam thonë për shembull s'do ndodhi ajo gjë kurrë, ose nuk është, unë kam qenë gjithmonë e njëjta, as nuk është që është hera e parë që të kam, do me thonë ta kam qi dorën për parë, ose të kam shtyja në gjë, do me thonë ka ndodhë gjithmonë ajo gjëja. Nuk është se unë të kam bë diçka që s'kam bë ndonjëherë, apo kupton? Nuk ishte.